Deputeti i Parlamentit Europian dhe raportu e si organit përfajsues të bashkimit Europian për Serbim, Vladimir Bilci tha për zërin Amerikës se shpreson që Beogradi dhe Prishtina të gjejmë vullnetin për normalizimin e mardhënjeve dhe se këtë vit kam vërtet nevoj që të shkojt drejt përfundimit të dialogut. Bilci këndërka që shprej se bashkim Europian për i dërgon mesajet të qarta Aleksandr Vucis dhe Albin Kurtit se në këtë vit dhe të zbatohen marveshet e arritura për normalizimin e mardhënjeve mes së dy apalve. Ne po u dërgojmë atyre mesajet të qarta dhe shpresojmë që ata të gjevë vulletin për të bërë. Ga përvojët e mirë me presidentin Vucic, me ndoj sa kemë mirë kuptim dhe vullnet për të bërë progres, këtë e kemi parë, si do mos për kartat e identitetit, të e energjin, kur bëhet fjell për prakticitetin në teren dhe kjo shërë rënsishme, me ndoj si ta komprishtinës të gjithë një gjeshtet të madhe me rënsit për Serbin dhe brojtjën e të gjithë sërbëve jetë në Kosovë, dhe kjo ka të bëj me themelimin e bashkësisë e komunave me shumit sërbë. Ta një shkoa për të realizuar. Gjithashtu është që rëndësishme që të nësërën në rajon të zvëglohen, është absolutisht e të mëzdojshme që një nësulmë, si ajnë në bajnës të mos përsëritet, është një kurajuese që Beogradi ka të reguar ka të për të bindur se bre të veriu të shkojnë në zgjedhje. Presoj se zgjedhje të tjetë të të, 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 të dhe të të ketë një marveshje politike, se si të realizohet të gjitha, rendi didës është që qartë e qar dhe kompleks. Këtë vit duhet të shkëm drejt për të dialogut potencoj Bilqik, Por ndërka ishi pytur se si e interpreton qëndrimin e Serbis se zjerimi i kornizës e negociatave të saj me marveshin e orit dhe aneksin do të thot se bashkimi Europian po janë byllë dherën e Serbis, gjë që u deklarua së fundi nga presidenti vë, si zbilë si këta se përkushtimi i vërtet për të gjitha marveshjet është i nevojshëm duke përfshirë ato të arriturave që prej një dekade. Ne me ka ishpojnë byllim të ndëruar të lishkues, bashkimi sërish me lajme cilat ka në fokus aktualitetin.